Prokuroria e posaçme ka marrë pak ditë më parë të pandehur ish-kryeministrin Sali Berisha për akuzën e korrupsionit lidhur me procesin e privatizimit të klubit të futbollit Partizani. Gjatë hirjes për t'ju komunikuar akuza, dy prokurorët e çështjes, Arben Kraja dhe Keleda Milonaj, i dhanë kryetarit të Partisë Demokratike dhe dosjen e plot, e cila përbëhet nga 499 faqe. Top Channel e disponon këtë dosje, por ka zgjedhur të publikojë vetëm pjesë të saj që kanë interes publik. Në dosje njëri prej përfituesve është edhe Jimmy Begeja, i cili përmend vajzën e kryeministrit Argita Maltezi dhe bashkëshortin e saj, Jamar Brin. Premtimi ka të bëjë me situatat kur subjekti i korrupsionit aktiv premton për dhënien në një përfitimi të padrejtë në të ardhmen, ose kur ekziston një marrëveshje ndërmjet subjektit të korrupsionit aktiv dhe subjektit të korrupsionit pasiv, që jepet në fazë të mëvonshme. Nga tërësia të dhënave të administruara deri në këto momente, ashtu si paraqitet e shkruara në prakte, duke i lexuar ato në përputhje me njëra tjetrën dhe ballafaquar me ngjarjet reale që kanë ndodhur, vërtetohet te çdo dyshim i arsyeshëm se shtetasi Fatmir Bektashi ka premtuar dhënien e një pjese të përfitimit që do realizohej nga shitjet e objekteve që do ndërtoheshin në territorit e dy klubeve sportive Partizani. Dhënia e këtij premtimi mbështetej në kërkesën e realizimit të kthimit të plotë të territoreve, privatizimin e objekteve të ndodhura në të, si dhe ndryshimin e destinacionit të zonës sportive në zonë banimi, që do të sillte një zhvillim ndërtimi të konsiderueshëm dhe në këtë mënyrë një fitim të madh, i vetmi që kishte pushtetin e mjaftueshëm për të kontrolluar të gjithë sektorët ku mund të realizoheshin këto objektiva, ishte shtetasi Sali Berisha. Kontaktet për arritjen e këtij qëllimi dokumentohen të jenë realizuar mes dhëndrit të tij Jamar Bërmaltezi dhe shtetasit Fatmir Bektashi. Shtetasi Sali Berisha, nga leximi i tërësive të provave të administruara përgjatë gjykimit, rezulton të ketë marrë përsipër përmbushjen e kërkesave, duke pranuar shpërblimin që në vijim kalon në bashkësinë ligjore të familjes së vajzës së tij, shtetases Argita Maltezi, ndërmjet shtetasit Jamar Bërmaltezi, në shkresën e datës 23 nëntor 2022, drejtuar studio Pustinës, shtetasi Jimmy Begeja, i pakënaqur kur janë ndarë përfitimet, është shprehur se: "Ju besova verbërisht, sepse Gita dhe Abi më garantuan qysh nga dita e parë, ku studioja juaj garantuesja ligjore dhe financiare në marrëveshjet e kontrata tona. Nuk kam qenë pengesë në asnjë moment të firmosja letër të bardhë, sepse e konsideroja veten turp në qoftë se nuk do i besoja. Kam përshtypjen se ajo gocë e familjes nuk ka pas dhe as nuk ka dieni për situatën e krijuar tani mes nesh. Unë nuk e kam shqetësuar dhe nuk do shqetësoj kurr për hallin e madh që ka zënë. Por aq më tepër ne si familje i kemi borxh të madh familjes Berisha për shqetësimin që i kemi sjell ku shkaktar është prona jonë. Ndërkaq, me qëllim ruajtjen e imazhit të një politikani që nuk është pasuruar asnjëherë, shtetësi Sali Berisha nuk do të rriste formalisht pasurinë e tij dhe ky përfitim do të kalonte tek shtetësi Jamar Bërmaltezi, i martuar dhe si përcituar në bashkësi ligjore me shtetasen Argita Maltezi, vajzën e shtetësit Sali Berisha. Siç edhe rezulton nga hetimi, aksesi në pasuritë e shtetasve Maltezi është i përhershëm nga familja Berisha dhe jo thjesht shfrytëzimi i pasurive të tyre për akomodim, por edhe përdorimi shumave monetare në vlera që, pasur parasysh nivelin ekonomik të një politikani shqiptar, mbështetur vetëm në pagën e tij, nuk justifikohen. Megjithatë, siç rezultoi nga hetimi shtetësi Sali Berisha, ka përfituar avantazhe të drejtpërdrejta, jo vetëm përmes shfrytëzimit të pasurive të familjes Maltezi, por ai ka përfituar financim nga shoqëria Home Plan SHPK në kuadrin e fushatës zgjedhore të vitit 2013. Ndërmjet pagesave që janë kryer për akomodimin dhe udhëtimin e një këngëtari të ftuar prej tij, shtetësi Jamar Bërmaltezi, duke qëndruar në këtë aktivitet korrupsioni në anën pasive, në bashkëpunim me shtetësin Sali Berisha, në pranimin e premtimeve të bëra dhe në vijim siç rezulton nga hetimi, kërkimin e shpërblimit dhe shtënjes në dorë të saj përmes një sër transaksionesh të fsheta dhe kamufluese, që i ka tregtuar që në fillimet e veta shtetasit Fatmir Bektashi, por edhe trashëgimtarve të familjeve pronare, që të arrijeshin objektiva duhet të paguanin. Sillim në vëmendje se fillimisht kanë qenë familjarët Begeja që kanë vendosur të bashkëpunonin për arritjen e këtyre objektivave, duke vendosur në dispozicion 3-5% të pasurisë së tyre për arritjen e objektivave, dhe kjo pasqyrohet më së miri në prokurat e shoqërisë kontrakt për zhvillimin e gjithë trojeve.
Ka qenë shtetasi Fatmir Bektashi interesuar për arritjen e të gjitha këtyre objektivave, duke marrë përsipër dhe duke theksuar, në thuaj se të gjitha aktet që nënshkruan, kryerjen e shpenzimeve dhe siç rezulton nga hetimi dhe dhënien e përfitimeve. Me tërsinë e familjeve të njohura pronare, përveç familjes Begeja, kontaktet mbahen nga shtetasi Fatmir Bektashi dhe personi garantues i shfaqur publikisht tek të tjerët. Në vend të shtetasit Jamar Bërmaltezi, i arritjes së objektivave të kërkuara shtetasi Jimmy Begeja, shtetasi Fatmir Bektashi do të jepte përfitimin e palishëm, por që të realizonte këtë gjë duhet të kishte pronar jo vetëm të tijat, por të 5 familjeve të njohura pronare. Për familjen Begeja, për vendimin e tokës në dispozicion për zhvillimin e ndërtimit, garantues e shtetasi Jamar Bërmaltezi, kurse me familjet e tjera pronare, Saliaga, Lagami, Vaqari dhe Ali Mehmeti, kontaktet mbahen nga shtetasi Fatmir Bektashi me përfaqësuesit e tyre të fundit. Interesat e shtetasit Jamar Bërmaltezi në realizimin e objektivave të kërkuara nga ofruesi i shpërblimit konkordojnë në një pikë me ofruesin e shpërblimit për shkak se trashëgimtari i familjes Begeja, cilësi që e fiton në nëntor të 2006-s pas çeljes së dëshmisë së trashëgimisë së sëndirës gjyshes së tij, Nimet e Bektashi, bën që ai përveç shpërblimit përfiton drejt për drejt dhe bashkëpronar trualli, thuhet në dosje.